kur Shqipëria doli nga lufta e dytë botërore, kur u bë konferencë paqes dhe me ndërhyrjen e fortë të Greqisë, Shqipërinë nuk keftuan për të marrë pjesë konferencën e paqes, sepse Greqia thoshte ka qenë në vend antari koalicionit nazifashist, domethënë, duke e shfrytëzuar qeveritë koislinë bashkimin ton me Italinë. Dhe ka pasur një debat në mbledhjet paraprake para se mbledhej konferenca e paqes dhe aty ne na kanë dhënë në krah natyrisht ka qenë Molotovi, ministri i jashtëm i Bashkimit Sovjetik që ka mbrojtur shkurt me një fjalim që janë botuar këto gjëra. Ka folur dhe përfaqësuesi Kadelin duke thënë Jugosllavis dhe ai kurse ministri i jashtëm i Ukrainës sepse Ukraina përfaqësoi me vend. Kishte vend të vetën edhe në OKB pasaj, kishte vendin e vet Ukraina, por dhe në konferencën e paqes ishte si vend më vetë dhe kjo është dhe një tregues që ka disa ndryshime nga Rusia, themi Ukraina, ka pas një lloj identiteti të themi brenda, po themi bashkimit të Republikave Sovjetike, ka pas edhe një kontribut natyrisht madh në luftën e dytë botërore ka pas Ukraina, kështu që ministri i jashtëm ka qenë Manolski ka qenë ministri i jashtëm, i cili ka mbajtur një fjalim që ka zgjatur 20 minuta dhe ka mbrojtur çështjen e Shqipërisë me fakte, duke e referuar vetë vlerësimeve që ka bërë Churchilli, që ka bërë Anthony Eden, ministri i jashtëm britanik, që ka bërë sekretari i shtetit amerikan dhe aleatët e tjerë, dhe duke i referuar dhe fakteve, tributit të gjakut paguar nga shqiptarët, lëvizja partizane, masive me brigada, me ashtu që kanë marrë pjesë, dhe Shqipëria u fut arriti të thirrej në konferencën e paqes, jo si vend që duhet të jetë e llogari, po si vend që duhet kërkonte e llogari nga të tjerët që e kishin. Sepse anglezët kishin premtuar vore pra, tyrin. Kjo ka qenë vërtet një ndërhyrje, sigurisht e koordinuar. Ukraina të re bënde pjesë në bashkimi sojtik, bënde pjesë në kampin, po themi që kishë filluar të konfigurojë kampi socialist që quaj, por nena ka bërë një shërbim të madh në kuptim se ne rrezikonim nën presionin e Greqisë, e cila kishte lidhje specifike me Britaninë e Madhe, sepse i kishte premtuar Britanisë Madhe që në luftën e parë botërore, që na jepni vori dhe piri neve, se ne do ju vëmë ishujt në dispozicion të flotës britanike. Ky ka qenë çelësi i lidhjes së Greqisë me Britaninë e Madhe në luftën e parë dhe në luftën e dytë. Që edhe qeveria, edhe po themi dhe partia komuniste shqiptare atëre, po dhe balli kombëtar, kanë qenë shumë skeptik në raport me Britaninë e Madhe. Edhe ballistët ishin të ndërgjegjshëm që mas luftës Britania rrezikon të na shkëpusë Shqipërinë e Jugut dhe të japë favoritit të saj, klientit të saj që ishte Greqia.